Alhamdulillahi Rabbil Alameen Wassalatu Wassalamu Ala Man La Nabiye Ba'da. Këshilla për komshiun. Ky është kapitulli i ri të cilin e përmend autori i librit Imam Buhariu, Allahu mëshiroft, në kapitullin e parë të këtij libri. Dhe renditja e kësaj çështje ndër kapitujt e parë tregon rëndësinë që ka ajo rregullat, detyrimet që kanë komshinjt ndaj njëri tjetrit, por edhe rëndësinë dhe pozitën e komshiut tek Allahu i lartësuar. Për faktin se e komshiu, edhe pse mund të jetë njëri i huaj për ty, pra nuk është i afërmi yt, nuk ka të njëjtën lidhje gjaku me ty e tjerë, por për shkak se ai jeton me ty në çdo ditë, në çdo orë, pra është njëri i pandar fizikisht nga afërsia me ty, bën që ndërmjet komshinjve të rrjedhin detyrime, të kenë detyrime ndaj njëri tjetrit dhe rëndësia tyre të jetë e veçantë. Si rrjedhoi muslimani duhet të njohë rregullat e marrëdhëniet, mënyrën e marrëdhënieve me komshiun e tij, detyrimet që ka ndaj tij. Pra nuk duhet të jetë i atill që vetëm të presë mirë dhe korrektesë prej komshiut, ndërkohë që vetë ka mangësi në sjelljen e tij me të. Dhe për më tepër, natyrisht që e plotëson këtë tablo të njohurive, të mësimit të rregullave, edukatës dhe sjelljes së mirë me komshiun, shpallja e Allahut të lartësuar, ajetet kuranore, hadithet e shumta profetike që flasin për këtë gjë, janë të domosdoshme për çdo musliman dhe muslimane që t'i njohë, sepse vështirë të gjesh një njeri sot që nuk kufizohet nga njerëzit e tjerë, pra që nuk ka rreth ti njerëz komshinj të tjerë. Dhe hadithi i parë që sjell autori, Allahu mëshiroft, është hadithi i Aishës, e cila tregon dhe thotë se profeti alaihi salatu wassalam ka thënë: Xhibrili më porositi për komshiun aq shumë sa që mendova se ai do të bëhet trashëgimtar. Në këtë hadith, profeti alaihi salatu wassalam na tregon në se si porosin për sjelljen e mirë me komshiun, për realizimin, për mbushjen e detyrimeve ndaj tij, e ka marrë nga vetë i dërguari i Zotit, engjëlli Xhibril, gjë që tregon rëndësinë e kësaj çështjeje të madhe. Dhe që në fillim profeti alaihi salatu wassalam nxjerr në pa rëndësinë e kësaj çështje duke thënë se Xhibrili e ka porositur shumë, pra në mënyrë të shpeshtë, në mënyrë të vazhdueshme i ka përmendur të njëjtën çështje dhe ai është sjellja e mirë, raportet korrekte me komshiun. Saqë profeti alaihi salatu wassalam mendoi se komshiu do të bëhet trashëgimtar, pra komshinjt do të trashëgojnë njëri tjetrin në pasuri. Pra aq shumë e ka porositur, për aq shumë sjellje të mira e ka orientuar, e ka udhëzuar, saqë nuk ndjeli, pothuajse nuk ndjeli më çështje tjetër, vetëm se komshiu të bëhet trashëgimtar. Prandaj muslimani duhet të analizojë shpesh raportet e tij me komshiun, sjelljen e tij me komshiun, sidomos në momentet ku ndodh një hatërmbetje, një qefprishje ndërmjet komshinjve, apo kur një komshi në një mënyrë apo tjetër lëndon, ndoshta edhe pa dashje, pa qëllim, komshiun e tij. Atëherë normalisht që një muslimani nuk duhet të rrëmbehet nga emocionet, nuk duhet të bjerë prej dhe të udhëhiqet nga zemërimi i tij, por ta kontrolloj veten, ta përmbaj veten dhe të kujtoj llogarinë që do japi tek Allahu i lartësuar edhe për sjelljen me komshiun e tij. Të kujtoj të hadith të profetit alaihi salatu wassalam, i cili është shumë një hadith që tregon në një mënyrë shumë të qartë edhe nxjerr në pa rëndësinë e madhe të kësaj çështje. Prandaj muslimani nuk duhet ta neglizhojë dhe nuk duhet ta shpërfill analizën që duhet i bëjë raportit që ai ka me komshinjt e tij. Por vazhdimisht të mendoj si e kam sjelljen me këtë komshi apo me atë komshi, si është raporti im me komshinjt e tjerë, në mënyrë që t'i realizoj këto detyrime fetare, këto rregulla dhe morale profetike.
Ndërsa në hadithin e radhës të të njëjtës temë që përcillet nga Ebu Shurejh el-Khuzai, profeti alayhi salatu wasalam ka thënë, ai i cili beson Allahut dhe ditës së fundit, atëherë leti bëj mirë komshiut të tij. Ai i cili beson Allahut dhe ditës së fundit, atëherë ta nderoj, ta mirpres mysafirin e tij. Ai i cili beson Allahut dhe ditës së fundit, të flas mirë ose të hesht. Edhe në këtë hadith, profeti alayhi salatu wassalam porosit për sjelljen e mirë me komshiun. Kemi tre porosi edhe të parën e fillon pikërisht me komshiun, me njeriu e afërt të çdo kujt prej nesh. Dhe e paraprin këshillën me fjalën ai i cili beson Allahut dhe ditës së fundit. Besimi tek Allahu i lartësuar është origjina, baza për të cilës rrjedh edhe besimi tek kushtet e tjera, siç është besimi në ditën e gjykimit. Dhe përmendi profeti alayhi salatu wasalam besimin tek Allahu në fillim të këshillës së tij, sepse ai njeri i cili e ka të mirë, e ka të fortë, e ka të madh dhe të saktë besimin e tij me Allahun, atëherë edhe sjellja e tij, raportet e tij me njerëzit e tjerë do të jenë të mira. Siç e bën të qartë këtë gjë profeti alayhi salatu wasalam në hadithin e tij ku tregon rëndësinë e zemrës, vërtet që në trupin e çdo kujt nga ju është një copë mishi, kur ajo është e mirë është tër trupi, dhe kur ajo është e keqe, e prishur, i keq dhe i prishur është tër trupi dhe ajo është zemra. Pra nëse zemra është mbushur me besim tek Allahu i lartësuar, me bindje se një ditë do t'i japë llogari tek Allahu i lartësuar për çdo fjalë, për çdo vepër, për mënyrën se si është sjellur me të tjerët, e ndërto edhe me komshiun e tij, atëherë patjetër që ky njeri do të ketë raporte të mira me komshinjtë e tij. Dhe përmendi profeti alayhi salatu wasalam gjithashtu edhe besimin në botën tjetër, sepse bota tjetër është bota e shpërblimit, është bota e ndështimit, ku secili njeri do të marrë atë që meriton në bazë të asaj që ka vepruar në jetën e kësaj bote. Nëse fjalët edhe veprat e tij kanë qenë të mira dhe ai ka qenë besimtar i drejtë tek Allahu i lartësuar, atëherë me mirësin, mëshirën dhe bujarin e Zotit e ti do të fitoj shpërblimet e mërkulloshme. Por nëse ky njeri ka qeni zhytur në mëkate, e ka harruar Zotin e ti, ja ka rthyer shpinën udhëzimeve të Zotit dhe nuk është interesuar dhe asë nuk është impenjuar për të mësuar mesajin e Zotit e ti, se çfarë kërkon Allah i lartësuar, krijuesi i ti për këtë njeri në Kur'an, atëherë ky njeri me drejtësinë e Zotit të tij meriton ndështimin. Dhe fillimi i këshillës me besimin tek Allahu dhe besimin në botën tjetër tregon edhe rëndësinë e madhe për këtë çështje, ku e para prej tyre është sjellja e mirë me komshiun. Thot profeti alayhi salatu wasalam, ai i cili beson Allahut dhe ditës së fundit, atëherë të sillet mirë me komshiun e tij. Thot profeti alayhi salatu wasalam, të sillet mirë me komshiun e tij, dhe nuk e specifikon dhe nuk e përmend se në çfarë aspekti apo në çfarë gjendje apo në çfarë rasti duhet të sillesh mirë me komshiun. Kjo në mënyrë që të sjellja jote me komshiun të jetë e mirë në çdo rast, në çdo gjendje, në çdo situatë. Pra nga ty si musliman, si njeri që beson Allahun, që beson ditën e fundit, ditën e gjykimit, ku do të japësh llogari, kërkohet dhe je i obliguar që të sillesh mirë me komshiun tënd. Prandaj profeti alayhi salatu wasalam e la të përgjithshme këtë këshill, duke thënë le të sillet mirë, pra me fjalët e tij, me mimikën e fytyrës së tij. Nuk duhet që ta shohë komshiun me egërsi, nuk duhet që ta shohë komshiun e tij me ftohtësi, por në takimet e tyre të ketë buzëqeshje në fytyrë, të ketë fjalë të përzemërta, të ketë përshëndetje të ngrohta, raportet midis tyre të jenë të mira. Nuk i lejohet askujt nga komshinjve të dëmtojë dhe të lëndojë komshiun tjetër, duke u nisur nga fakti se unë jam në shtëpinë time dhe mund të bëj çfarë të duash, duke shkaktuar zhurma të mëdha në orë të ndryshme të ditës apo të natës. Me të vërtetë je në shtëpinë tënde, por kjo zhurmë, ky dëmtim, ky lëndim,
hyn në banesën e komshiut tënd. Por çto edhe me erat e ndryshme nëpërmjet siç mund të jenë disa gatime të veçanta, erat e cilave për shumë njerëz nuk është e mirë, nuk është e pranuar, nuk është e këndshme. Atëherë nuk duhet që komshiu ta lëndoj komshiun e tij me këtë gjë, por të gjejë një mënyrë tjetër se si të gatuaj ushqime të tilla apo se si e që erë e pakëndshme të mos shkojë dhe të mos hyjë në banesën e komshinjve të tij. Pra ti me të vërtetë brenda shtëpisë tënde dhe mund të veprosh çfarë të duash, por kjo nuk do të thotë që ti të lëndosh dhe të dëmtosh njerëzit që jetojnë përreth teje.